menaxhu e vetë stresin. Nuk ka shans njeri qytetarë Gjoli Loka të jetë patolog nga koka, një. Qërë patolog ashtu me dyta? E dyta. Ato, ata që vërshu t'i dalin për zot. Kush mërë të shkyt? Do t'i dalin për zot. Para mos bëjtë. Para mos bëjtë. Para mos bëjtë. Mos intimido. Mos intimido zë shturm. Amore vesh apë. Shqit zon. Veta maj për stresi rama me që t'i shkët qipin. Vazhdo një këte, le mu më mërë me to. Vazhdo një këte.